Shpejtësia në Kthese u bë shkak për aksidentin tragjik të ndodhur mes ditën e së shtunës në segmentin që lidh rrugën e Shengjinit me Kunën, ku humbi jetën një 19-vjeçar dhe u plagos një tjetër. Automjeti i cili drejtohej nga Armando Pacani doli nga rruga dhe u përmbys në një kanal. I riu mendohet se është mbytur për shkak se mjeti u kthye përmbys. Kalimtarët e rastësishëm kanë tentuar t'u japin ndihmën e parë, duke i dërguar të rinjt me urgjencë në spitalin rajonal të Lezhës, por 19-vjeçari nuk ka mundur të mbijetojë. Në vend ngjarje shkuan me një herë efektiv të policisë rrugore, ndërsa nisën edhe hetimet në lidhje me këtë aksident. Rruga që lidhet me Kunën ka dy kthesa të forta që janë bërë të rrezikshme dhe nuk mungojnë raste të aksidenteve. Aty këshillohet lëvizja me shpejtësi të ulët, pasi kthesat janë rreth 75 gradë dhe janë burim aksidenti. Ky segment është hapur si një mundësi për të shkurtuar lëvizjen e mjeteve të vizitorëve dhe pushuesve drejt zonës së Kunës. 19-vjeçari Armando Pacani, që humbi jetën në këtë aksident, ishte nxënës i vitit të tretë në shkollën profesionale Kolin Gjoka në Lezhë.